5 artist nga gjithë bota. E gjithë nisma u krye pa asnjë lek prej buxhetit të shtetit, veç me kontribut vullnetar në një kohë që shteti i drejtuar prej jush preu dritat dhe ujin, një veprim antinjerëzor dhe i pa precedent në asnjë vend demokratik. Shqyerja që ju bë teatrove në atagim të 17 majt, me gjithë vlerat e pa logaritshme materiale që ruanin, por mbi të gjitha me protestuesit ende brënda, lemerisim mbar opinionin. Jo rastësisht shtypi botëror e cilësoj si një akt barbar, fashist e talebanesk. Personalisht, nuk arrita kuptoj se si është e mundur të shemben tre sala teatri me një histori 80 vjeçare të një kryeqyteti 100 vjeçar në një kohë që ishin gjetur rrugët nëpërmjet institucioneve europiane edhe të një financimi të mundshëm për restaurimin. Në një qytet 1 milionësh nuk do të ishte më mirë një teatr më shumë në një vend tjetër se sa një më pak. Aktualisht, hapësirat teatrore janë ngushtuar së tepërmi e qyteti është më i varfër. Meqense ju jeni pronar i hapësirave publike dhe i keni njohur të drejtën vetes të transferoni pronësinë nga pushteti qendror në ato lokale tjera, po ashtu si kundër unë legjitimohem në të drejtën kushtetuese të shprehjes së fjalës së lirë dhe ushtrimit të profesionit, ju kërkoj të më lejoni të jap një shfaqje në truallin e teatrit kombëtar, që për qytetarët ka qenë konsideruar për herë si një hapësirë lirie. Ju siguroj që nuk do të ketë eksploziv, molotov, armë, por vetëm artë. Po ashtu ju siguroj se shfaqja do të jetë konform rregullave dhe protokollit të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë për mbrojtjen nga COVID-19, duke marrë në konsiderat distancimin fizik të artëdashësve. Dashurin tonë për artin e kemi treguar më së miri në ata 10 muaj të festivalit për mbrojtjen e teatrit. E kundërta e asaj që bët ju duke na dhunuar me ruspa e armë. Si qytetari këtij vendi, që nuk e dëshiron dhunën dhe do të shmang një përplasje mes policisë e forcave paramilitare, të tili konsideroj të gjitha ta që veshin uniformën e policisë së shtetit pa numër identifikimi nga njëra anë dhe qytetarve nga ana tjetër, ju kërkoj atë hapësirë publike të lirë me qëllim që të bëhet artë. Nëse është në rutinën tuaj të kontrolloni më parë tekstin, konceptin regjizorial, ose çfarë do lloj informacioni, unë jam i gatshëm t'ju a dhe në dispozicion. Po ashtu, nuk hezitoj t'ju ftoj të merë një pjesë në shfaqje, natyrisht si spektator. Uroj që kërkesa ime të ketë një përgjigje pozitive për jush. Tiranë më 27/7/2020, Edmond Budina. Monte, në momentin e parë që ai do të bëj, do të na lejoj si pronari i këtij vendi, ne un jam i gatshëm ta bëj çfarë shfaqjen e kam gati dhe jam i gatshëm ta bëj në çdo moment. Si keni, pse kërkoni pikërisht të jetë skena truallit të teatrit kombëtar për ta realizuar këtë shfaqje? Sepse ky është vendi i shenjt ku është luajtur teatr në Shqipëri, teatr profesionist për 80 vjet. Domethënë, jo për 80 vjet, se në 45 është bërë teatri profesionist, por ky është vendi i shenjt ku është luajtur teatr gjithkohën. Dhe pikërisht për këtë arsye unë mendoj që këtu duhet të jepet një shfaqje teatri, aq më tepër për të treguar që neve nuk jemi përdhun, ashtu si kundër veproi qeveria në atë mënyrë barbare që erdhi dhe shkatroi teatrin, por ne jemi për artë. Dhe këtë e kemi treguar, pa dyshim, por për më tepër, sepse ky është vendi i njohur nga i gjithë publiku i Tiranës, që ky është vendi ku luhet teatr. Cila është pjesa që keni përzgjedhur? Keni përzgjedhur një pjesë simbolike? Mund na zbulosh pak? Sigurisht, është një pjesë që quhet Profeti i Kokoshkave. Dhe është një pjesë që është shkruar nga unë, është vënë në skenë nga unë, është interpretohet nga unë dhe të gjitha i kam bërë vetë. Dhe është një iniciativë ose një ide që më ka lindur me këtë të themi pandeminë që ndodhi, i izoluar në shtëpi mendova se si duhet të rikthejmë, sepse në botë kjo është një eksperiencë e njohur, teatri i dhomës. Sikundër kemi në muzikën e dhomës, ka dhe teatrë të dhomës, që për herë të parë e ka këtë si term e ka përdorur Max Reinhardi, dhe
Kjo është një mënyrë e re, të themi e re, e re për Shqipërinë, sepse shumë pak është përdorur në Shqipëri teatri i dhomës. Dhe këtë teatr e kam krijuar në shtëpinë time, në dhomën e shtëpisë time, gjithçka, edhe në qofse të shkojmë tashti në shtëpinë time, për shembull, skenografia është akoma atje. Atje sepse ky teatr ka nevojë për një lloj komunikimi të afërt me spektatorin. Natyrisht është një pjesë e shkruar nga unë që nuk ka të bëjë me një person konkret. Domethënë nuk merrem me ka ironi dhe sarkazm. Sigurisht, padyshim ka ironi, ka sarkazm, ka grotesk, pa diskutim, ka dhe dhimbje, ka dhe dramë. Domethënë është një kompleksitet gjërash që mendoj që për publikun shqiptar është interesante për t'i dhënë një sens, të themi kështu, qytetarie kësaj mënyre për të bërë teatr, që teatri mund të bëhet kudo. Edhe këtu ku jemi ne mund të bëjmë teatr. Edhe në një pyll mund të bëjmë teatr, po edhe në një dhomë mund të bëjmë teatr. Për këtë. Në momentin që sa kohë do prisni për një përgjigje dhe në momentin që do jetë përgjigja mbase negative, ju do keni një hap tjetër? Natyrisht unë kam menduar të gjitha, besoj që do të bëj një hap tjetër. Unë do të kërkoj një hapësirë publike. Nëse kryeministri i Shqipërisë e mban veten edhe për pronarin e Shqipërisë përderisa merr vendime të këtij lloji dhe përderisa kryetari i bashkisë të Tiranës në çdo hapësirë që mund të shkojmë ne duhet marrim leje prej tyre. Domethënë atëherë nëse ata e kanë zaptuar këtë vend, natyrisht ne vetëm unë, sepse gjithçka e thash është personale, unë do të kërkoj një hapësirë të lirë në këtë vend. Kush të më përgjigjet për një hapësirë të lirë në këtë vend, unë do të shkoj ta jap shfaqjen atje ku ka një vend të lirë në këtë vend. Sa i përshtatshëm është një trual i shkatruar tashmë për shfaqjen tuaj? Është për mua një ai trual është perfekt me shfaqjen të cilën unë kam përgatitur, sepse ka të bëjë pikërisht me atë dhunën e një personazhi që e mendon në veten është në delir edhe e mendon veten sikur është zoti i botës, sikur është zoti edhe profeti kokoshkave, si të kundër e shikoni edhe nga teksti, nga titulli i shfaqjes. Natyrisht ai vend është për mua është një vend perfekt. Dhe unë kam eksperiencën sepse duke jetuar në Itali kam parë vende edhe më të këqija se sa kjo ku luhet teatr. Prandaj e thash edhe në fillim që çdo hapësirë e lirë është një skenë teatrore dhe ne duhet t'i mëshojmë këtë fakti që teatri duhet të hyjë në çdo qelizë të këtij vendi. Është duhet juaj një sfidë kundrejt institucioneve kombëtare që ende nuk i kanë hapur dyert për pandemisë. Unë nuk merrem me sfida, unë bëj teatr. Ndonse një aktor i kategorisë së dytë, 3, të 7, nuk ka rëndësi. Unë bëj teatr, përpiqem t'i sjell spektatorit, atij spektatori që më do, që më kupton, që neve jemi këtu për të sfiduar pushtetin me art. Ne kundër dhunës pushtetit përgjigjemi me art. Zoti Budina, pak më herë thatë nuk e dija keni qenë me Covid. Keni thonë më herë që mund ta padisni zotin kryeministin për vetë faktin se ka bërë publik emrin tuaj. Vazhdoni të qëndroni kësaj, e keni bërë këtë hap apo do ta bëni? Sot nuk jemi për këtë arsye, po natyrisht unë nuk të rriqem asnjëherë nga vendimet dhe mendimet që marr. Do të vazhdoj hapat e mia ligjor pa diskutim, por sot jemi për një gjë tjetër që më duket është më interesante se sa Covidi, sepse tashmë ajo ka kaluar edhe nuk ka rëndësi, domethënë. Po përpiqeni të tregoni që jeni shëruar dhe një aktor i shëruar është vetë se në skenë? Pa diskutim, për më tepër unë nuk e di nëse kam qenë në njëri smur, edhe këtë mund të them, nuk e di nëse kam qenë në njëri smur, për deri sa nuk kam pasur asë një shënjë, e kam më thënë, e kam stërë thënë që mund të jemi edhe asimptomatik, por gjithsesi unë nuk kam pasur probleme. Rëndësi ka që jam mirë dhe do të bëj një shfaqje. Ju faleminderit. Do jetë këtë verë kjo shfaqje? Pa dyshim, neve mendojmë që kjo shfaqje të bëhet sa më shpejt. Në qoftë se kryeministri sot na jep një përgjigje, fjala vjen që neve na lejon të shkojmë truallin e teatrit, neve për 2-3 ditë shfaqjen e ngrenëm dhe dua të them edhe një gjë sepse kam një filmim këtu, por nuk mbase është vendi ta tregoj, ata e kanë lënë truallin e teatrit kombëtar në një gjendje të mjerueshme. Unë për shembull jam kundër edhe këtij rrethimi që i kanë bërë ti teatri, sepse ky trual tu do të ishte pastruar më së miri nga qytetarët e Tiranës, të cilët do shkonin të merrnin qoftë edhe një copë zë, një copë tull, një dras, një copë populliti për kujtim nga ky teatr. Ata e rrethuan pikërisht për të dhe kur dikush ka tentuar të hyjë të marrë një copë kujtimi nga ky teatr, këta e kanë ndaluar.
logon e Tiranës 100 vjet. Logon le ta mbajnë dhe nuk më intereson logoja atyre, por neve do ta pastrojmë, do ta rregullojmë për një shfaqje dinjitoze teatri. Natyrisht atë pjesë ku do të jetë skena, sepse hapësira rreth rrotull për mua është goditse, është tronditse dhe më mirë se në atë truall nuk mund të bëhet kjo shfaqje. Mos duhet ja bëni një kërkesë edhe zotit Erjon Velia, meqense tashmë teatri ka kaluar në pronësitë e bashkisë? Nuk e pashtë arsyshme t'ja bëj këtë kërkesë zotit Erjon Velijaj, bile pa zoti, sepse Erjon Velijaj, për mua zotrinë kanë një tjetër përqasje, nuk e pashtë arsyshme sepse pronari i Shqipërisë është kryeministri, i cili i ndan tokat ashtu si doa, i bën edhe ligjet posaçme për t'i kaluar në dikujt një trual në, ose një gjë tjetër. Por më tepër, kryetari bashkisë ishte ai, ishte dora që shëmbi teatrin direkt. Dhe unë me kriminel nuk dua të merrem. Për mua të gjithë ata që kanë shëmbur teatrin kombëtar kanë bërë një krim dhe me kriminelët unë nuk merrem. Zoti Budina, pyetja e fundit. Shteti funksionon me shkresa. Pse nuk e çoni një kërkesë zyrtare, po e bëni publike? Të them drejtën, kështu e mendova më mirë, nuk di, mund të çoj edhe një kërkesë zyrtare. Në qoftë se ata janë të interesuar për shkresa, natyrisht një shkresë është gjë më normale në botë. Por këtu shkresat me sa duket nuk funksionojnë. Shkresat i përdorin vetëm formalisht, sepse unë pash edhe mënyrën se si më erdhi përgjigja e Covidit, shof se si bëjmë ne kallëzime dhe ato qëndrojnë vetëm në përsirtare dhe nuk arrin asnjëherë ti, domethënë të thuash kështu që nëpërmjet shkresës të zgjidhësh. Tashmë këta gjithçka e zgjidhin nëpërmjet Facebookut. Japin urdhra nga Facebooku, nga Instagrami, nga japin ato urdhrat dhe shumë pak shkresa shof. Edhe nërveshjet që i bëjnë pa shkresa. Kështu, por në qoftë se ata duan një shkresë, padyshim që jam i hapur. Faleminderit. Do të jeni pjesë e komisionit të vlerësimit të kandidaturave në Partinë Demokratike? Jo, absolutisht fare, nuk merrem fare me politikë, nuk dua ty politikës fare, nuk më intereson ajo anë. Aleanca për mbrojtjen e teatrit, do të ketë një përfaqësues? Nuk, unë për mesadion neve nuk jemi një formacion politik, nuk kemi ndërmend të bëhemi një formacion politik dhe nuk kemi ndërmend të hymë të bëhemi pjesë një partie ose një partie tjetër. Ne do të vazhdojmë. Deri më tani nuk kam pasur asnjë ftesë, por dhe në qoftë se do të kem një ftesë, natyrisht unë personalisht nuk jam i predispozuar të merrem me politikë. Do të merrem vetëm me art. Ju faleminderit juve të gjithëve. Shumë faleminderit. Ishte Edmond Budina, regjisor dhe aktor i njohur, nuk e di nëse e kam lidhjen akoma me Leontina Anikën, sepse doja ta pyesja për disa gjëra. Leontina, interesante në fakt, profeti i kokoshkave, është shumë interesante, vërtet. Nuk e di nëse Edi Rama, kryeministri i vendit, do të reagoj dhe do të japi këtë leje për të luajtur kjo shfaqje brënda teritorit të teatrit kombëtar ose të ishte teatrit kombëtar, po duat të të pyës diçka që më bëri përshtypje, teksa Budina fliste për teatr, fliste për art, fliste për një loj proteste në mënyrë artistike në këtë rast, sepse tillë është, ishin të paktën tre policë që qëndronin brapa. Nëse mund të më sqarosh, janë punojnës policie që kanë ardhur me që Budina do bënda këtë deklarat, apo qëndrojnë vazhdimisht aty dhe ruajnë, nuk e di çfarë ruajnë, se s'ka më teatr? Qëndrojnë këtu afër ministrisë së brendshme, le të themi, meqense është afër dhe pjesës së teatrit që her pas here ka policë këtu. Nuk besoj se kanë ardhur për këtë deklaratë që do të bënte zoti Budina. Dim që kjo është një monodram, të cilën ai e ka shkruar vetë, e ka shkruar në periudhën gjatë karantinimit të tij siç e bëri publik të vet. Ka ironi dhe sarkazëm, është e tëra që lidhet edhe me situatën në vetvete, megjithatë a i ka një tekst fort, le teme, edhe social-politik, si që e cilësoj pak më herët zoti Budina. A i është i bindur që këtë shfaqje ta bëjë sa më parë dhe brënda verës, pasi është gati, është i karikuar, gjatë periudhës që a i ka qëndruar, i karantinuar, për shkak se ka rezultuar pozitiv me COVID-19, ka rimar, le teme, energjit e ti, sot jam një artist tashmë i shëruar edhe nga pandemia dhe ka dëshirë për të shprehur veten e tij artistikisht në një shfaqje teatrore, të cilat i kanë munguar, le të themi, këtë kohë për shkak të pandemisë kryeqytetit. Janë bërë disa në mënyrë sporadike në ambiente të hapura, edhe zoti Budina kërkon një ambient të hapur, por preferenca e tij që ai mendon që gjithë jetën është bërë teatër është pikërisht rënojat, le të themi, të teatrit kombëtar që tashmë është i rrethuar dhe simbolikisht Bashkia e Tiranës ka vendosur edhe logon e 100 vjet të kryeqytetit.
Unë tina të falenderoj, të shojmë nëse do të këtë reagim apo përgjigje nga Kryeministri Edi Rama për këtë kërkesë propozim të Edmond Budinës. Faleminderit, Leontina Nika.